simboli kombëtar, simboli kombëtar, edhe nuk duhet deformuar. Mm-hmm. Kjo është me qëllim, është pa qëllim, është dashakësi, është ndoshta mungesë seriozitet, unë nuk mund ta them dot dhe nuk mund ta akuzoj askënd, mm-hmm. po është gjë më e mirë që mund të bëhet që këta flamuj të hiqen në raste, sidomos në rastin e 28 nëndorit. Mm-hmm. Sepse është deformuar simboli kombëtar. Edhe janë flamura kinez apo këta janë flamura të porositur, ndoshta dikush që ka marrë ndonjë tender në 2012 me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, ka marrë tender dhe ka shfrytzuar rrugën më të lirë për t'i krijuar flamurët dhe këta flamura janë krijuar në Kinë. Mm-hmm. Edhe kur kanë ardhur nuk ka pasur asnjë kontroll mbi këta flamurë. Bile më ka ndodhur para disa vitesh në 28 ndor në Tevelen, në qytetin tim të origjinës. Ishin hapur flamurët, ishin shpërndar flamurët, edhe disa fëmijë të vegjël më dërguanin tekst. Xhaxhi i thoshin, "Shikoj këtë flamurin, nuk duket si flamuri kombëtar." Bile kanë kontaktuar me kryetaren e bashkisë dhe i cili i ka larguar gjithë flamurët mm-hmm. për 10 minuta. Po, për këtë flamurë ke? Po, ky flamur po ta shofsh. Shikoje, do me thënë koka, pa fol për formën e shqiponjës, po tek sqepi. Në sqepin e kemi sqepin dhe gjuha që del në mes sqepit, si që është simboli kombi. Nuk e kemi të lidhur sqepin e poshtë me gjuha. Po, edhe kjo është deformim. Edhe harkimin e nuk e kemi kështë. Është komplet forma është e shpifur, ajo në gjasë është një harkim zemë, po. është deformuar, komplet forma. Pa fol që në flamurin kombëtar duhet të ishte embleme Skënderbeut. Mm-hmm. Ajo që unë kam edhe makina, ajo duhet të ishte. Pra, po, i pari fare, i pari fare, ai duhet të ishte. Po, edhe këtë që u vendos në 44-ën e mbrapa, ta mirëmbajmë, ta kemi... E qartë. Po, ta shikosh, nuk kishte shumë flamur të tillë që ishin vendosur. Kishte, bile edhe në videon që kam bërë unë, që kam kapur komplet trevat e Shqipërisë jashtë Shqipërisë londineze, po ti shohim i shikojmë flamurët, se kanë qenë me përmasa të mëdha, ja, të shikojeni. Në kratë... Lugina e Preshevës, po në kratë pankartës e kupton, për Preshevë. Një foto, një video t'il, qëfar mund të regojnë njërzit? E dalojnë, se tani këtu dua që ta bëjmë bashkë si biset. Edhe për para se të futeshim në program, po të pyet, Ajlir, janë të vërtet shqiptarët në këndvështrimin tënë patriot, mjaftushëm sa për t'i njohur të gjithë elementet e identitetit shqiptar? Apo ne na bën vetëm kjo ideja e motivit edhe e festës, edhe vrulli që ne jemi shqiptarë? Neve patriot na bën kombëtarja kur luan, mm-hmm. neve patriot na bën 28 nëndori. Po patriot nuk duhet të jesh vetëm për festat, patriot duhet të jesh 12 muaj të vitit për Shqipërinë, sepse në fund çdo njeri duhet ta nisë nga vetë e tia, duke dashur familjen ti do dhe atë dheun, mm-hmm. duke dashur vetën do familjen do atë dheun. Po... Këtu mungon pa ndjenja patriotizmi. Ndoshta ne të larguarit, dashuria për vendlindjen, dashuria për adeun, ka bërë më shumë patriot. Po unë nuk mund të vë në baraspesh askënd, sepse çdo njeri e do Shqipërinë në mënyrën e tij. Po. Do të thonë të gjithë duan Shqipërinë, të gjithë duan vendin e tyre. A ka njerëz që nuk e duan Shqipërinë? Ndoshta dhe ka, nuk e di, deri më sot nuk kam rastisë të mendoj një që ta të kem një debat të tillë, do apo nuk e do Shqipërinë. Po, duke parë këto deformime të simboleve kombëtare nuk më pëlqen. Të ka rastisur të takosh shqiptar që e përçmojnë Shqipërinë? Deri më sot jo. Jo. Ndoshta edhe zgjedhja që më bëi të njerëzit që takoj, po deri më sot jo. Më kam parë në rrjetet sociale, në TikTok, njerëz që flasin me urrejtje ndaj vendit tyre, po të flasësh me urrejtje ndaj vendit tënd ku ti ke gjakun tënd, është si të flasësh me urrejtje ndaj vetes tënde. Mm-hmm. Edhe nuk ofendon askënd në këtë mes, përveç se vetes tënde. A kush bën më shumë për, sepse ka qenë edhe një bisedë ditëve të fundit edhe thuaj shqiptarët që jetojnë jashtë bëjnë më shumë për Shqipërinë. Është deri diku është e vërtet, po pse? Nuk mund të mohojmë edhe këtu ka shqiptar që bëjnë për Shqipërinë. Do flasim historikisht, flasim që nga lufta që ishte në Kosovë ku po. Shumë shqiptarë në Shqipëria shkuan krah për krah vëllezërve tanë atje. E kupton? Nuk mund të them sepse dikush e do më shumë apo më pak. Po që shqiptarët e duan, ka shqiptarë që e duan, shumica është që e duan Shqipërinë. Po ajo që mua më bën përshtypje më shumë është sepse neve bëhemi bashkë në një ndeshje kombëtare, ne bëhemi bashkë për festa. Ne duhet jemi bashkë 12 muaj viti, ne duhet jemi bashkë për herë, mm-hmm. për të mirën e kombit. Sepse pa një të shkuar nuk ka një të ardhme, pa ditur nga vim nuk dim ku shkojmë. Shqiptarët duhet jenë, duhet të nduan vendin e tyre. Po përsa i përket këtyre krahasimeve Shqipëri-Kosovë, që kemi dëgjuar po gjithashtu këtë vit, cili është mendimi i juaj që jeni në emigrim? Për mua janë shqiptarë. Unë nuk jo, edhe kjo krahasimi, ne i duam më shumë ata na duan më shumë ne. Sigur, janë si dy vlezër. Çfarë do t'i thua është i vllajt, ai është vllai jot. Nuk ka ndarje dashurie në mes. Është vllai jot, është gjaku jot.
Pra është një tymna e tepër thojë që nuk ka sens. Është e kod, është për të marrë disa klikime, është për të dukur, është për të bërë diku deri diku tjesh në qendër vëmendjes. E kuptoj. Sepse nuk ka kuptim. Dhe asgjë më shumë. Ata janë vëllezërit tanë, ata janë shqiptarë si neve. Ilir, ke një urim të fundit për shqiptarët që na ndjekin edhe? Uroj që sa më shpejt kemi një nëntor të tretë, një Shqipëri të bashkuar, pa kufi, të gjithë bashkë, edhe një ndryshim shpresojmë për zgjedhjet që vijnë të ketë një ndryshim Shqipëria, sepse u bën monotone edhe këto gjëra që po shkojnë deri tani. E qartë. Gjëja më e mirë të ndodh prej kujdo, po të jetë pro shqiptare, pro neve. E kuptoj. Pra ka, ju jeni fort lidhur edhe me politikën në Shqipëri. Pra pa tjetër po, se çdo gjë është politike, nuk kam dëshirë të jem pjesë e politikës, po duhet të jesh në djeni për atë që ndodh, sepse është vendi jot. S'mund të lëmë mbrapa krave gjëra. A mendon që duhet të ketë emigrant të cilët të jenë përfaqësuar në parlament? Pra dikush që mendon që edhe mund ta lë emigrimin vetëm për të përfaqësuar edhe të ketë fokus vetëm diasporën. Patjetër, çdo njeri që do të jap kontributin e tij në politikë mund të jetë pjesë e parlamentit, pjesë e partive të reja, pjesë e këtyre partive të vjetra, nuk diskutohet, këta e kanë provuar, kanë tërhequr emigrant, po e rëndësishme është që duhet të punosh për vendin tënd. Nuk duhet të jetë ajo një rrugë, një trampolinë, një urë që ti të shkosh diku për interesat e tua personale, po duhet të marrësh një përgjegjësi mbi kurrizin tënd, mbi veten tënde për të punuar, për ata njerëz që të japin votë, të besojnë ty votën. Të besojnë votën. Ilir, faleminderit shumë që ishe sot. Faleminderit juve. Kënaqësi. Ndërkohë vetëm pak minuta publicitet dhe më pas do rikthehemi me Shqipen, e cila na sjell dy kukulla shqiptare. Pas pak.